Klementina Shahini, drejtoresha e shkollës private Lezhë Academic Center e denoncuar nga redaksia jon, është proceduar penalisht nga policia pas t'i ushtronte aktivitetin pa pasur një licencë dhe mbante punëtorën të paregjistruar zyrtarisht. Gjykata e Vlorës ka liruar nga qelia Krenar Velaj, njeriu i cili disa ditë më parë i preu gjymtyrët me elikat e mjetit lundrues një turisti gjerman, ndaj tij u caktua masa e sigurisë detyrim paraqitje. Kopenhagen është shpallur qyteti me kushtet më të mira në botë për të jetuar sipas një raporti të njësive dhe inteligjencës ekonomike. Në fund të listës si qyteti me më pak kushte është Damasku në Siri. Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në edicionin informativ këtu në TV Adheu. Klementina Shahini, drejtuesja e shkollës private Lezhë Academic Center, është proceduar penalisht nga policia, pasi shkolla që drejtonte nuk kishte një licencë për zhvillimin e arsimit 9 vjeçar. Drejtoresha e denoncuar fillimisht nga ana jon, dyshohet se punësonte stafin për periudha 3 deri në 4 muaj dhe nuk i regjistronte për të shmangur detyrimet tatimore. Para disa ditësh Shoqi Albania bëri publike shqetësimin e një sër prindërve nga Lezhë, të cilët denonconin abuzimin sistematik të shkollës private me emrin Lezhë Academic Center e Klementina Shahini, një shkollë me frymë amerikane në teori, por që në praktik tregonte komplet të kundërtën. Sipas prindërve, kjo shkollë private u kishte marrë pagesën e plot për muajin qershor, edhe pse mësimi mbyllej më 13 ndërsa ka pushuar kuzhinierën për të shmangur pagat. Ushqimi nuk lejohet nga shtëpia dhe fëmijëve u ofrohesh produkte të jashtme si hamburger dhe molto me çmime të larta. Më skandalozje ishte mungesa e ujit, ku nëse një fëmijë harronte të merrte nga shtëpia, mbetej pa pirë deri në orën 14:00. Prindërit denoncuan gjithashtu mungesën totale të transparencës në komunikim nga ana e prorëve të kësaj shkolle private. Prindërit theksuan në denoncim se orari i mësimit ndryshoi pa paralajmërim, shpesh njoftoi natën vonë dhe çdo vendim merrej vetëm nga drejtoresha pas një diskutimi me prindërit. Sipas prindërve, edhe tarifat ndryshonin çdo vit pas një logjik dhe pranoheshin vetëm në dollar, ndonse bëhej fjalë për një shkollë në Shqipëri. Uniformat bliheshin vetëm aty ku urdhëron drejtoresha, librat paguhen veç dhe për çdo fëmijë që qëndronte pasdite, deri në orën 17:00 duhet të paguante 200.000 lekë të vjetra, edhe pse zyrtarisht kjo pagesë prezantohej si fakultative, por në realitet nëse nuk paguaj fëmijët, nuk pranoheshin ambientet e studimit. Dhe pas publikimit të këtij rasti nga ana e redaksisë së Shoqi Albania, ka reaguar Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë, e cila ka bërë me dije se ka nisur procedimin penal të drejtoreshës së shkollës Lezhë Academic Center, Klementina Shahini, pasi drejtonte shkollën pa licencë për arsimin 9 vjeçar, teksa bënte punësime sezonale të stafit pedagogjik me periudha 3 deri në 4 mujore dhe nuk u deklaronte pagën për të shmangur kështu edhe detyrimet tatimore. Teksa qytetarët e Vlorës ankohen për tymjen e digjes së mbeturinave dhe kanë 2 javë që në çizmat e tyre nuk kanë ujë. Kryebashkiaku i qytetit takohet me aktorin turk Burak Özçivit, i cili është paguar për të përdorur si marketing për të tërhequr turist në një qytet që nuk ofron as kushtet më bazike si ajrin e pastër dhe mundësinë e një dushi. Qytetarët e Vlorës ankohen se prej më shumë se 2 javësh nuk kanë ujë të rrjedhshëm në çezmat e tyre, në kulmin e vapës së verës. Një dush i zakonshëm është kthyer në luks të paarrishëm për vlonjatët këto ditë, të cilët duke se të vetmen mënyrë për t'u larë kanë ndetin. Me sa duket, i pari vlonjatëve ka zgjedhur të zbatojë teoremën populli do buk dhe cirk. Të mërkurën, Ermali u shfaqi qetë dhe buzgaz në zyrën e tij me ajër të kondicionuar, duke pritur aktorin turk Burak Özçivit, i cili është rritur për të promovuar turizmin në Vlorë. Nuk dihet se sa para ka marrë Osmani për këtë vizitë, por që qytetarët e një qyteti pa ujë dhe të mbytur nga tymi mbeturinave, me siguri do ta kishin parë më me vlerë që këto para të investoheshin në përmirësimin e jetës së tyre të përditshme. Kujtojmë se pak javë më parë, Vlora u mbulua nga tymi i mbeturinave që digjen çdo vit, për shkak të mungesës së një sistemi efikas të menaxhimit të mbetjeve. Por edhe për këtë, Ermal Dredha nuk dha asnjë zgjidhje. Në vend të zgjidhjes së problemeve reale, kryebashkiaku duket se është i fokusuar te fasada dhe fushata mediatike, ndërsa qytetarët vazhdojnë të vuajnë në heshtje. Gjykata e Vlorës ka liruar nga burgu duke e lënë në masën detyrim paraqitje Krenar Velajn, drejtuesin e komunës që u përfshi në një aksident të rënd në plazhin e Gjipez, ku mjeti i tij lundrues dëmtoi rënd një turist gjerman. Gjykata e Vlorës ka vendosur masën e detyrimit për të paraqitur për Krenar Velajn, drejtuesin e komunës që u përfshi në një aksident të rënd me një turist gjerman në plazhin e Gjipez. Ngjarja ndodhi të dielën kur Velaj, duke drejtuar mjetin lundrues, plagosi rënd një turist gjerman i cili po zhytej pranë gomonës. Sipas burimeve zyrtare, elikat e gomonës kanë prekur gjymtyrët edhe shpatullën e turistit duke shkaktuar dëmtime serioze. Ironikisht, pas aksidentit,
Ishte vetë drejtuesi Gomunës që transportoi të dëmtuarin drejt bregut, duke lundruar nga vendi i ngjarjes deri në Himar për t'i dhënë ndihmën e parë. Megjithatë, kjo nuk e përjashtoi nga përgjegjësia ligjore. Autoritetet nisën hetime dhe referuan çështjen në Prokurorinë e Vlorës. Vendimi i gjykatës për ta lënë në liri me detyrim paraqitje ka ngjallur reagime të përziera, veçanërisht mes atyre që kërkojnë masa më të forta për sigurinë detare dhe mbrojtjen e turistëve. Ngjarja ngre pikpyetje serioze mbi rregullat e sigurisë në zonat turistike detare, ku incidentet me mjetet lundruese po shtohen vit pas viti. Olti Dautaj është drejtori i ujësjellësit të Kavajës, i cili ka lënë banorët e qytetit pa ujë prej disa ditësh. Sipas denoncimeve që ka marrë redaksia jon, që kur menaxhimi i ujësjellësit i kaloi Durrësit, zona ka mbetur pa ujë, ndërkohë që autoritetet nuk japin asnjë shpjegim. Një tjetër krizë për ujin e pishëm ka shpërthyer në qytetin e Kavajës, ku temperaturat e larta janë shoqëruar me mungesë të plotë të ujit në çezma, ndërsa qytetarët ndjehen të braktisur nga institucionet. Denoncimi është bërë publik nga redaksia jon, ku një banor i ndinjuar rrëfeu situatën alarmante të lagjes së tij. Sipas tij, problemi ka nisur që prej momentit kur ujësjellësi i Kavajës ju dorëzua me vendim Këshilli i Bashkisë së Durrësit, gjatë kohës kur pushteti lokal drejtohej nga e Majta. Që atëherë qytetarët e Kavajës janë lënë në harres, ndërkohë që uji po i dërgohet bizneseve dhe qytetit të Durrësit, në dëm të komunitetit lokal. Që kur i kaloi ujësjellësi i Durrësit, po vuajnë për ujë, depot i kemi afër, por uji nuk vjen. UKD po ja çon ujin bizneseve dhe Durrësit. Për qytetarët po e vrit mendjen, shkruan denoncuesi në mesazhin e tij. Ironikisht, depot e ujit ndodhen shumë pranë banesave, por uji nuk ka, duke e bërë jetesën të vështirë për familjarët që nuk kanë mundësi as për rezerva dhe alternativa të tjera. Kjo është një shkelje të drejtave bazë të qytetarëve, në një kohë kur nevoja për ujë është jetike, sidomos gjatë verës. Sipas informacionit të siguruar, drejtori aktual i UKD-s për Kavajën është Olti Dautaj, i cili deri më tani nuk ka dhënë asnjë reagim publik për situatën. Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente, zgjidhje konkrete dhe transparencë të plotë mbi shpërndarjen e ujit, duke apeluar që të mos trajtohen më si qytetarë të dorës së dytë. A ka ndonjë që mban përgjegjësi për këtë skandal, apo edhe këtë verë, Kavaja do të mbetet me kova bosh në dorë? Një rast i tregtimit të palishëm të karburantit është goditur nga policia në portin e Himarës, ku protagoniste është kompania EIDA. Një autobot me 6.000 litra benzini i kësaj kompanie u kap duke furnizuar mjetet lundruese, teksa nuk dispononte dokumenta fiskale. Një tjetër skandal me karburantet ka shpërthyer në jug të vendit. Policia e Vlorës ka zbuluar një rast flagrant në portin e Himarës, ku një autobot me plot 6.000 litra benzin u kap teksa furnizonte mjetet lundruese pa asnjë dokument fiskal. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, aktiviteti palishëm kryhej nga një subjekt që vepronte pa pajisje fiskale në shkelje të plotë të ligjit për fiskalizimin. Autoboti i kapur rezulton të jetë në pronësi të kompanisë Europetrol Durrës Albania, e njohur ndryshe si EIDA, një ndër kompanitë më të mëdha të tregtimit të karburanteve në Shqipëri. Kjo kompani është në pronësi të Frident Kuqit, një emër i njohur për drejtësinë shqiptare dhe jo vetëm. Sipas burimeve nga vendngjarja, karburanti po i shitej pronarëve të skafeve në mënyrë tërësisht informale, pas një gjurmë ligjore, ndërsa autoritetet e portit nuk kanë komentuar ende për rastin. Në vijim të hetimeve janë proceduar penalisht në gjendje të lirë administratori i karburantit shtetasi me inicialet SK 40 vjeç, banues në Kruj, dhe menaxheri me inicialet MR 51 vjeç, banues në Himar. Ky rast rikthen vëmendjen në një fenomen të njohur, furnizimi informal i mjeteve lundruese me karburant, i cili jo vetëm dëmton konkurrencën e ndershme, por përbën një rrezik serioz për sigurinë dhe mjedisin. Kopenhagen, Vjena dhe Zyriu janë shpallur 3 qytetet me nivelin më të lartë të jetesës për vitin 2025, sipas një vlerësimi nga njësitë e inteligjencës ekonomike. Në fund të kësaj liste renditet Damasku, Tripoli dhe Dhaka, si qyteteve kushtet më të vështira jetese. Në vitin 2025, renditja e qyteteve me nivelin më të lartë të jetesës, sipas njësisë inteligjencës ekonomiste, kryesohet nga Kopenhagen, Vjena dhe Zyriu. Pas 3 vitesh dominim, Vjena ka humbur vendin e parë dhe renditet e dyta, duke u vlerësuar përmes një serie faktorësh si kujdesi shëndetësor, arsimi, stabiliteti, infrastruktura dhe mjedisi. Kopenhaga ka marrë pikët maksimale në disa nga këto aspekte, duke siguruar pozitat kryesore, ndërsa Zyriu ndodhet në vendin e tretë. 5 qyteteve më të mira për të jetuar përfshin gjithashtu Melbourne-in dhe Gjenevën. Sydney ka bërë një ngritje të dukshme, duke kaluar nga vendi i 7 në të 6, ndërsa Osaka e Japonisë dhe Aucklandi i Zelandës së Re ndajnë vendin e 7. Pjesa tjetër e dhjetëshes më të mirë plotësohet nga qytete si Adelaide dhe Vancouver, të cilat gjithashtu ofrojnë kushte të shkëlqyera për banorët e tyre.
Nga ana tjetër, qytetet me nivelin më të ulët të jetesës janë dominuar nga Damasku në Siri, i cili renditet si më i fundit në këtë listë, pasuar nga Tripoli i Libis dhe Dhaka e Bangladeshit, ku kushtet e jetës janë shumë më të vështira për banorët. Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo që ka përgatitur për këtë edicion informativ, duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkë miropafshim.